Në episodi që sosi Nuria Slama Skarallëk paja përplasur Nazifit në surrat dhe e bëri për i bret, nga që ai qilimi i marrë kalon me barë. Por taksiratet e këtij çifti mbarojnë këtu. Befa si hije u shfaq ishte dashura Xhevrie. Ajo i zuri ata gafil me lajmin që në bark mban një kopil dhe i tha pa teklif se jati i kopilit quhej Nazif. Nazifi i ra vilani, ka shkuar apo s'ka shkuar për lesh, do e marrin vesh në këtë seri. Nazif, mos vdis o pis, mos vdis se s'ka lezet, pos të vrava unë vet. Ti avdale, kotla, nuk e guxim që të vrasësh burin tim. Ky idiot nuk është burri jot, është i imin. Ja, kotë mos shpresa. Lëshoje, i që duart, ma lësha. Lëshoje, moj ruspije, është i imi ky njeri. Unë e therë dhe ti se merë. Fiksi një shqiptare, je moj zuzare. Që duart. Open e strafku, la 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 la. U prish kjo dynja, zien dy zuska për një shen papara. Kush e ti, mustaq e mi? Jep gjevap se s'kam të rezi. Jam jati, jati djali të dobët nga shtati, por të fort nga takati. Ha, s'të marrë vesh, o shafir, lëri i bejtet edhe fol mirë. Jam jati ati që ju ka... Tani, leri një lafet, liroje një atë krevat, dhe të mrini me vlatin tim. Nuk ka shanse, dori vet. Dili jash. Po ku të shkojmë? Ne po qartojmë. U thartofshi dhe mos pushofshi. Jasht. Të dala jo. Hajde këtu. Ja, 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 ja. Hajde këtu. Hajde këtu. Baba. Oh, sa më gëzove. E valla që erdhe se më shpëtove. Oh, shke për kështu mërë pusht. Fol, se ta futa me grush. Po ja, mërë baba. Kur haka da if pagarar, elbete do të bësh nojnë zarar. Ah, po si e për kada if ti Nazif. Ti amator, oj gjor. Si e si babi. Profesor! Baba, po ti si ke mësuar? Duke punuar, duke kapuar! Ti, për shëmbull birim! Po, baba! Ishe një gabim! Qfar? Që janë këto krisma? Hej, që bëhet kështu? Po më vriten gratë! Edhe unë rikëtu si merë hu? Hec mërë se do hasë në një plumë! Lësho! Lësho e vajzën ti, ruspi! Lësho e tani se fishekun tjetër, dhe hashti! Hej, valla, mama, që erdhe? Se kjo zusk të më qonte në atë dynja. Nurie, më trego, ko është drejshin është kja. Kjo është një zusk që thot që kam betur Shtatzan me atë hajvan. Palaco, shkove në gjave të tati, edhe u bëre maqa. Bravo, shpipaj. Nurie, tani kape atë ruspije, kontrolloja barkun me Terezi, se më duket ka diçka si çudi. Kontrolloje, ja! I pusho, se ja! Atë vrases më plas. Ja! Ha?